Në ditën e parë të vaksinimit me dozën e tretë për moshën plus 60 vjeç, nuk ka patur asnjë interesim në qendrën kryesore të vaksinimit në qytetin e Korçës. E njëjta situatë mësohet të ketë qenë edhe në qendrat shëndetësore, ku aplikohet vaksina anti-Covid. Mjekja epidemiologe Merita Kroi thotë se paranisjes së procesit të vaksinimit ka patur të interesuar, por ndoshta mungesa e informacionit, por edhe kushtet atmosferike të ditës së sotme i kanë penguar të moshuarit për të marrë dozën e tretë të vaksinës. Dhe rezultatet pritet të shihen në ditët në vijim. Kroi shpjegon më tepër rreth udhëzimit të fundit që kanë bëritur, sipas saj vaksinimi me dozën e tretë, ashtu si vaksinimi në total, është një proces i cili do të koordinohet nga mjeku i familjes. Udhëzimi u dërguar qendrave shëndetësore, të gjithë personat mbi 60 vjet që janë të sëmurë kronikë, do bëhen vaksinën e tretë dhe e veçanta e këtij udhëzimi ishte që dhe fëmijët mbi moshën 16 vjet që janë me sëmundje kronike do t'ju aplikohet vaksina gjithnjë me ato të mjekut, sepse mjeku pediatër e di sëmundjen gjithnjë me rekomandimin e mjekut. Dhe të sëmurët kronikë që do t'ju bëhet vaksina e tretë, prapë përsëri me rekomandimin e mjekut të familjes. Sepse mjeku i familjes e di ecurinë e të sëmurit, diagnozën e të sëmurit dhe do bëjnë një planifikim, qendra e vaksinimit do vazhdojë e hapur, gjithashtu edhe qendrat shëndetësore ku aplikojnë vaksina, ka vaksina, vaksinat i kemi të gjithë llojet e vaksinave, dhe si pas udhëzimit do shikojmë si do aplikohet vaksina e tretë. Pranjesis vendore të kujdesit shëndetësor Korçë funksionojnë gjithsej 28 qendra vaksinimi, përfshirë këtu edhe qendrat shëndetësore të Korçës, Maliqit dhe Pustecit.